E kemi edhe një pyetje tjetër, thot një pyet, ku bazohemi që Kurani nuk ka ndryshuar deri tani dhe se mbulesa është fars apo vetëm sunet? Kjo pyetje pas ka dy pyetje në vetë, ashtu? Që do të pyetje pa? Pyetja parë është ku bazohemi që Kurani nuk ka ndryshuar deri tani? Bazohemi në fjalët e Allahut xhaleshano. O man asdaq min Allah qila. A ka fjalë më të vërtetë se fjala e Allahut? A ka fjalë më të vërtetë dhe më të sinqertë dhe më besnik se fjala e Allahut? Kush mund me thonë të vërtetën pas Allahut xhaleshano? E Allah ka thënë Kur'an: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Ne kemi zbritur Kur'anin thot dhe ne jemi ruajtës dhe mbrojtës të ditën e gjykimit. Allah e ka marrë përsipër. E Allah kur e merr diçka përsipër, nuk humb, nuk i skadon, asnjë sel nuk lëviz. Edhe në kjo është besimi jonë i pastër, se nuk ndryshon Kur'ani deri në ditën e gjykimit. Ka tentativa, ka ndërhyrje dikush ka mundohet, mirë po nuk do të dalë. Allahu ka thënë Kur'an ka thënë se ne kemi zbritur Kur'anin dhe ne kena për ta mbrojtur. Kjo është argument për argumenteve që ka përmendur Allahu në Kur'an në Suratul Hijr. Dërsa pjesa e dytë e pyetjes, dhe mbulesa është fars apo vetëm sunet? Mbulesa është fars obligim, duke u bazuar dhe këta në fjalët e Allahut në Kur'an, ku thot Allahu: "Kul thuaj Muhammed, thuaj besimtarve, le të mbulojnë kokat e tyre, le të mbulojnë trupat e tyre." E në Kur'an, kur vjen shpreja dhe nocioni, thuaj le të mbulojnë, është urdhër, që në kupton fars, obligim, detyrë, me një ajet që thot mos të çarkullojnë, mos të dalin zhveshën, sikur që janë vesh ato rrugacet para islamin e ignorancë, i kanë zhvesh bukurien, mburoj, veshën është mbulim, andaj edhe mos zbatimi i këtij urdhë të Allahut rrezikohet në ditën e gjykimit me ndëshkim, me dënim dhe zjarr, që nuk kupton çdo mos zbatimi i urdhës të Allahut, e cila pason me ndëshkim, me dënim, me zjarr, në kupton se është obligim dhe fars. Se po të ishte sunet, diçka e preferuar, atëherë nuk do të vishin nocionet, tekstet me ndëshkim, me dënim, me qortim dhe me zjarr. Andaj mbulesa është obligim. Është obligim. E ruan derën, e ruan fytyrën, është mburoj për tyje, mburoj për ata të cilët janë e psharak, të cilët mundojnë çdo herë mi u vërsull gjinisë kundër femrës. Andaj edhe njerë mbulesa është obligim dhe fars për çdo besimtar dhe besimtare, pasi që jemi në moshën e bylikit, edhe është e vëdishëm dhe është e zut, e kanë obligim të mbulojnë trupin dhe kokën e tyre. Allah e di më së miri. Po të falenderoj për përgjigjen.